duhet dalë vetë në tregun e energjisë dhe të blejmë e qëmimin e tregut. Ajo duket arsyeshme që të barazohet konsumatori familjar me konsumatorin biznes, pra është luks të ngrohesh në dimër dhe të sigurosh ftohje në verë për shqiptarët, pra që do të paguajnë më shumë për energjinë? Pyetja juaj më jep një mundësi të shpjegoj me qytetarët që përsa i përket biznesit të vogël dhe familjarëve, nuk do të ketë rritje të energjisë elektrike. Tani, në raport me mundësit dhe me progresivitetin, ka një pjesë të vogël të familjeve, që është gati 5% e familjeve, 5% e familjeve që harxojnë gati 25% të konsumit të energjisë, që kalojnë mbi 700 kW. Dhe në konceptin e progresivitetit, kush fiton më pak, do paguaj më pak, kush fiton më shumë, do paguaj më shumë, ato familje që harxojnë 700 kW e sipër, sigurisht që në raport me një familje që nuk i ka ato mundësi dhe paguan dhe harxon më pak se 700, do trajtohet më ndryshe. Dhe familjet që harxojnë nën 700, që janë shumica dërmuese e familjeve shqiptare, nuk ju ndryshon çmimi. Ato familje që kanë shumë më shumë të ardhura. Pse? Se kanë kapacitet të instaluar energjetik shumë më shumë se familjet e tjera, e për këtë arsye harxojnë më shumë se 700, pra nuk harxojnë kot. Nuk është se po harxon lavatriçja dhe televizori edhe dy njësi të tjera, le të themi, elektrike, pajisje të tjera elektrike. Jemi duke folur për 700 e sipër që kapaciteti është shumë më shumë se sa kapaciteti i nevojshëm dhe normal. Sigurisht që këto familje, që mendohet që kanë më të ardhura më shumë se sa familjet normale dhe ato në nevoj, do trajtohen me progresivitet në atë aspekt. Ndërsa, përsa i përket bizneseve, si që tham, nëse, dhe dua që të ndaj dhe me qytetarët dhe me biznese, nëse ne, ato rreth 7500 si përmarje të tensionit të ullët, do t'i kishim lënë në mëshirë të tregut, do paguani 34 lek. Sot paguajnë 18 lek. Pse? Sepse Ministria e Infrastrukturës, kjo qeveri, së bashku me institucionet e ndërmarjet, menaxhuese të energjisë elektrike, bëjnë atë që quhet miksimi i çmimit për të mos i lënë në mëshirë të fatit. Dhe nuk i kemi lënë në mëshirë të fatit, dhe si konkluzion, dua të ndaj me ju, i dashur, dhe faleminderit për pyetjen, jo, qytetarve të këtij vendi, ata që kanë harxhim normal energjie dhe që kanë, le të themi, të ardhura mesatare apo dhe të ardhura të ulta dhe që shkojnë te tavani 700.000, nuk do të rritet asnjë cent çmimi i energjisë elektrike. Kjo qeveri do vazhdoj të subvencionoj ata dhe biznesin e vogël. Dhe për hir të së vërtetës dua ta vendos fjalin në korrektes, po edhe për bizneset, për ato 7500 biznese të nivelit të tensionit mesëm, edhe ato do vazhdojmë të subvencionojmë në një nivel tjetër. Pra po e theksoj, nëse do të kishim lënë në mëshirë të tregut, që sot është në agresivitet për shkak të invazionit rus në Ukrainë edhe elementëve të tjerë të prodhimit diku në veri të Evropës, ato do paguani 34. Sot paguajnë vetëm 18 lek dhe duhet ta sqarojmë me qytetarët. Faleminderit.